Si ta kuptojmë ne nëse na kanë bërë magji të tjerë dhe si mund ta largojmë nga vetja nëse na kanë bërë të tjerë magji? Ja, pikërisht këtë po thoja. Domethënë frekuencat e dashurisë është niveli më i lartë i një frekuence njerëzore dhe që ne kemi të prekshme dhe të arritshme, është e vetmja mënyrë që ne të pastrohemi dal nga dal nga magjitë e errëta. Edhe nëse dikush ka bërë, domethënë me ose disa njerëz të kanë bërë diçka. Kleopatra thoshte një shprehje, kur ti dashuron askush nuk mund të të bëjë asgjë. Mm-hmm. Ajo ishte shumë në dieni të gjithë shkaje. Pra se kalojmë te kuqja, po thua. Pra dhe, nëse ne dashurohemi? Po, dhe ajo vazhdimisht për shembull është njohur për dashuritë e saj apo për këto, por ajo është njohur në kontekstin pasionant, por ajo ishte një vërtet njëri i dashur. Si ta largojmë? Atëherë duhet që, domethënë vetvetiu ndodh kjo dhe ti do ta ndiesh një dritare të hapur në atë lloj errësire. Do ta shikosh dhe do ta ndiesh dhe do orientohesh vetë drejt saj.